Forcat policore të komisariatit të Vaudesit kanë finalizuar operacionin e koduar polinomi duke koditur një grup kriminal të përfshirë në disa nxarjet të ndollura në bashkin e Vaudesit dhe të shkodrës. Si rezultati një punët mirëfilt hetimore, uniformat blu kanë arritur të zbardin disa nxarje si djegje automjetesh shvjede shuma parash e sendesh personale në shkodrë e Vaudes të kryera gjatë vitit të fundit. Në kuadrë të këti operacioni u vundë në pranga shtetasit, Rasim G. 24 vjeq dhe Gerisian D. 24 vjeq të 12 të u shtarë në repartin e komësorve banuas në Vaudejës, si dhe shteta si Fation Jo, 34 vjeqë banuas në Shkoderë. Gjithashtu u identifikuan dhe shpallën në kërkim shtetasit Amarildo N, 24 vjeq dhe Kledis D, 24 vjeq të dy banuës në Shkoder. Nga hetimet e rezulton se këta shtetas të organizuar si grup dyshojt se kanë kryer disa në gjarje kriminale. Në datën 18 9. 2022 kanë djegur tre automjetaj në një servis automjetesh Ndërsa në datën 10 janar 2023 ka ndjekur një automjet në fshatin Kaq. Gjatë për jullës shtator 2023 kanë vjedhur shuma parash dhe sende personale në gjasht banesa në Vaudez dhe Shkoder. Në cilësine provës materiale, është sekuestruar një automjet që dyshot se është përdor nga këta shtetas për të shkuar në vendjarje. Vion intensivisht puna për kapje në dy të shpalur në kërkim, si dhe në bashkëpunime prokurorin e shkodrës, po kryen hetime për të zbardhur dhe provuar ligjërisht në gjarjet të tjera kriminale kunder pronës dhe pasuris që këta shtetas mund të kënë kryer. Materialet ndollën tashmë në prokurori për veprime të mëte ishme.